Atëherë të nderuar televizikues, do ju prezantojmë tre valle tradicionale të një dasme Tiranë, siç po themi. E nisim me Napoleonin e me Radh. Ju do t'i dëgjoni. You know.
si se ne vie o mașa da.
shkruat qipi jetë lumë. Bravo. Falinderit, falinderit. Duhet të përgëzoj. Ishte... Pa jamaj fjallin, falin, zotë e shpijis, pja marën këtë. Po. Duhet të përgëzoj. Për këtë këtë atmosferë, mu duke se isha ndarë, zonë. Tashi kemi të mira, tombe. Tyvane dhe grupin, sinqeresht tash. Falinderit, falinderit. Ndoli, jo, ndoli kërë safë sonë të majmirë se që kam ndukë. Pa dhe falinderit, falinderit. Është knajsi, knajsi me në tonë. Knajsi edhe në rëmë. Edhe për ne është shumë knajsi, për mu, si do mos, knajsi që të lupëshim, që të kishë. Kërë shumetet me të ramë, që pata në... Gent Cara, ja. Gent Cara, Cara, që të të mahnite. Shabohën në kreti vrido, të mahnite. Zdja vrej, tjep shaduar të rëkiti, kështë. Nese, mrekulli, këtë t'inglonin shumë mirë. Fërbdim. Dhe shpesojmë se si kemi mërzik njështë. Jo mërë burë, ato të kashë. Po ne u bomi jetë me... Po po, po, po mërzit, ti e din, është telepilot e aty, tak. Besim tatën. Qa me një më të gjithë? Qa me një më të gjithë? Qa me një më të gjithë? Erdhëm. Jo, pa, s'paska njërë, jo.